Mirëmbrëma, të nderuar shikues e ju adhurues të basketbollit, ju përshëndes nga palestra 13 Qershori në Tiranë, ku do të nisin tashmë ethet e playoffit në elitën e basketbollit kosovar dhe do të takohen Golden Eagle Ylli si dhe Peja në këtë çerek finale të parë. Çerek finalja tjetër do të zhvillohet nesër mbrëma dhe do të jetë dueli ndërmjet skuadrës së Borës dhe Sigal Prishtinës, e cila përfundoi e gjashta në renditjen tabelare. Shohim edhe peshen startuese të skuadrës së Yllit, Bamford, Thomas, Çallakaj, Sabeckis dhe Smith. Në anën tjetër, Peja starton me Malën, Berishën, Ruth, Davis dhe Bracin. Topi parë shkon në duart e John Davis dhe Pejës. Ruth, bukur pasimi, në fakt asistimi. Dohet me Sin Tomasin, teksa shohim blokadën e Sabeckis ndaj Musab Malës. Sabeckis e kthen topin tek Tyreek Smith, i cili barazon gjithçka me treshe. Mala. Edhe një topi tek Bracy, që gjuan për 3 pikë dhe realizon. Çallaku bllokohet nga Ruth, por e përcjell mirë aksionin Tyreek Smith. Jo je niveluar në këto minutat e para. Edhe një shkëputet bukur. Skautimin e bën të ndalet Scott Bamforti dhe treshët e tij. Dardan Berisha në anën tjetër për t'u përgjigjur, kapiteni i Pejës. Sabeckis tek Bamford, edhe njerë gjuan për treshe, edhe njerë i sakt. Ku asaj radhe nuk qëllon. Dhe topi të tek Scott Bamford, 3-3 për treshe. Tyreek Smith, i cili e bllokon. Edhe njerë do gjuan, edhe njëherë. Scott Bamford, 4-4 për treshe. E kthen tek Bamford, edhe njerë Sabeckis, Tyreek Smith me ngulitje. E përfundon këtë aksion të bukur të Golden Eagle Yllit. 21-18. Te Bracy, edhe një tjetër blokad në flak Tyreek Smith. Morina, Galdini, si Morina qëllon për 3 pikë, Sabeckis. I gjenë të vërtimin, realizon, Marti Ajdari, Edwards, për 3 pikë realizon, Caesar Edwards. Para ti, Arti Ajdari, të riqet, gjuan, realizon për treshe. Dardan Berisha, edhe një tjetër treshe e kapitenit të Pejës. Ngarkuar me tre personale, ndërsa e shohim këtë depërtim të bukur të Bracit. Rhodes, Bracy, dalet për treshe, realizon. Daquan Bracy, Ruben Sabeckis, 5 për 3 pikë, realizon. Vend tek Tyreek Smith, Zimorina gjuan për 3, realizon kapiteni. Rhodes, Bracy, Rhodes, bukur, tek Sabeckis, i cili gjen depërtimin edhe Bracy, Richard prapa, tenton për treshe, edhe njëri sakt, Daquan Bracy, 16 pikë të tij, 5-4 për treshe, që ka huqur në tentimet për 3, teksa Tyreek Smith tenton në anën tjetër. Bracy, Dardan Berisha edhe njerë do tenton për treshe, kësaj radhe shkon gjuajtja e tij. Treshja Sabeckis, Gzim Morina, edhe njerë gjuan për 3 pikë. Daquan Bracy, lëvizjet e shpejta, so bukur, asiston. Davis tenton për 3 pikë, edhe Gzim Morina tek Arian Çallaku, që gjuan për treshe. Përgjigjet Çallaku, Ylli, super ndeshje e niveluar, 63-62. Çallaku fluturon Tyreek Smith. Alley-oop-i Arian Çallakut. Dhe Smith e dhuron një super ngulitje, 65-62. Edhe një alley-oop-in e bukur të Çallakut për Tyreek Smithin po e shohim. Bracy gjen depërtimin. Mariti dhe qëllon, është aty Logan Rout. Arti Ajdari, Zimi gabuar i tij, kemi në kundërsol Scott Bamfordin, i cili realizon. Bukur tek Logan Rout, i cili qëllon. Përgjigjet tashmë skuadra e Pejës. 75-68. Po i afrohemi 5 minutave të fundit dhe ka marrë topin. Nisën përpara vendasit, Gray arrin të qëllon. Mala. Williams do tenton për treshe, realizon Cecil Williams. Faullat 4 personale, ndërsa tashmë vjen gjuajtja kësaj radhe, qëllon Scott Bamford. Fundit Bamford. Shkon vetë deri në fund Scott Bamford. Realizon dhe tashmë krijohet epërsia e parë dy shifrore në ndeshjen e sotme, 82-71. 2 minuta 2. Gray. Shkëputet anash. Josh Gray realizon për tre. Stop i vjedhur i Therandasve. Tyrek Smith fluturon. Realizon 87-74. Tashmë 1 minutë e gjysmë deri në fund. Musab Mala qëllon për treshe. Po mundohet maksimalisht. E kthen tek Tyrek Smith, i cili lirohet, gjuan dhe realizon. Në pjesën më të madhe e përmenda, ishte Ylli që e pati epërsinë. E kemi parë Pejën në vazhdimësi. Përfundon ndeshja me përshëndetjen e trajnerëve dhe skuadrave në 3-82. Edhe sonte Scott Bamford me 21 pikë.